si e shihni në tërsi dhe sa të vështirë, apo edhe të thjeshtë, e shihni garën e deputetve, e kandidatëve demokrat për balla tyre të rithemelimit. Edhe në ato bashkit të tjera, ajsa janë zyrtarizuar deri më tani, ose që do të vazhdojnë të prezentohen gjatë ditëve në vazhdim? Në fakt, kjo është një pyetje që unë nuk do doja që atë më bëje dhe nuk do doja t'i përgjigjesha, sepse do doja që ne të kishim një kandidat për bashkët për balë kandidatve të Partisë Socialiste dhe unë shpresoj dhe besoj akoma se kjo do të ndodhë deri në fund para registrimit kandidatve dhe kjo do të ishte gjaja më e mirë që do të ishte për demokratët. Po, kur thoni të ndodhë, dikush duhet të tërhiqet? Dikush duhet të tërhiqet? Sigurisht që koha ka vërtetuar që ndoshta edhe në limitet të fundit janë marrë vendime më të mëdha se sa ky, dhe janë marrë vendime ndonjëherë edhe shpeshherë me kundërshtari politik dhe jo më brenda forcës tande politike. Kështu që për interesa madhor, për interesa të qytetarëve shqiptar dhe jo vetëm për interesa demokratëve, unë shpresoj që të ndodh një gjë e tillë. Por nuk e di nëse... Po të ndodh me akush, zoti Kaplanaj? Të tërhiqen kandidatët e zotit Alibeaj? Jo, ne kemi një po, një sekundë, lutet. Po, nëse ka sërish probleme për burën. Që e cila ne kemi bërë publike, ja kemi dërguar edhe zyrtarisht grupit të rithemelimit se si mund të operohet për një pjesë të kandidatëve. Janë disa sondazhe që ne mund të bëjmë në bashki dhe aty në bazë sondazheve kandidati do ketë përqyshmërinë më të madhe, ai do tjetë kandidati që do të galoj në zgjedhjet e 14 maj dhe do tjetë një kandidat i përbashkët të përbashkojë gjithë demokratët, gjithë simpatizantët dhe gjithë dashamirësit të cilët duan të votojnë alternativën e Partisë Demokratike. Kjo është e thjeshtë dhe nuk ka ndonjë vështirësi të madhe nëse ka vullnet politik për të bërë. Qoftë nga dhe vullneti politik të në këtë rast është vetëm i njeriu dhe ai është zoti Berisha, i cili e ka kundështuar, por unë besoj se deri në fund duhet të reflektojë edhe zoti Berisha, duhet të reflektojnë ata që mbështesin zoti Berisha. Dhe sigurisht që edhe nga pjesa e Partisë Demokratike duhet të ketë gatishmëri për të gjetë një gjuhë të përbashkët për të dalë me kandidatë.